Gjykat e apelit ka ndryshuar masën e sigurisë për kreun e bashkisë e kamësës Gjelan Mziu nga arest me burk në detyrim para duke argumentuar se nuk e egzistojnë shkanqe dhe rethanat për të ambajtur kure bashkjanku në qeli. Si pas avokatit mbrojtës, Genci Gjokuta e kreu i bashkisë e kamësës nuk ka shpërduruar detyren dhe nuk ka kryer as një shkelje. Gjatë të sansës me dyër të mbyllura është të bërmjav debat juridik, por në përfundim Gjukata ka dalë në përfundimin se nuk e shkaqe dhe rethanat që Zotimziu të qëndrojnë në burg. Ndërkohë rreth me zditës, kure bashkjan ku i kamësës kalën ambjentet e para burgimit, pas 4 javë është qëndrimi, por nuk ka pranuar të flasë për mediat. Tashma i mund të kthehet në detyren e ti për të ushtruar të gjitha funksionet, si kuretari bashkisë e kamësës. Pak ditë më parë, demokratët vizituan të zjedhurin vendor në qërit e burgu 302, Deputeti Flamur Noka kuzoj kure Ministrin Rama se e poluan të mezjarin pasi si pasi, po përdor standartë të dyfisht, te kësa parelemëroj se përgjesit e arestimit politik do të mbajnë përgjesi për paraligjit, demokratët e cilcuan arestimin e ti një akt të tërpëshëm politik, pasë se si pas të të tërpëshëm u po trajtohet si të ishte një krimineri rezikshëm.